Në atë kohë të pëlqente, Ku ke qenë ti në periudhën kur u ndërprish sistemi? Në 90-ën? Këtu kam qenë. Në Lipohov? E mban mend atë ditë? Punoj aty. Atje? Te Vaskat. Ke qenë tek Vaskat? Po ç'po bëje? Po kullosja e baktit. Jo, kem rrit në peshk. Po rrisi. Kem qenë në rritje të Si ju erdhi lajmi? Bom nara. Që ja bën më përpara. Se vonua kaqe. Po nuk se bën gjë këta. E prisnit? Ka qenë Gjirokastra e përkëdhelur nga Enveri apo ja? Në një kazan i deshin të tërë. Po në 90-ën kur më the që u interesove për politikën. Kishe shpresa çfarë mendoje ti që do bëj në Jam shumë kurioz, çfarë mendoje për vitin 2005 në 90-ën? Do lëvizin njerëzit të lirë, nuk shtypën njerëzit për viza njërën tjetër. Nëse shtatën desh në avram me plumba aty që morëm një vizë 3 mujore. Pse ç'a ndodhi? Po më na këta që ushin marrë difeqet në duar të papërgjegjshmit. O dëra u mura. Ka ndodhur ndërkohë që rrije tek për vizë? Para konsulatës. Te konsulata greke? Rrim në rreshtat dhe. E ç'a ndodhi, erdhi ndonjë? Po edhe në saku se nga qenë. Vetëm. Ju qelluan? Po qelloni kështu në ajër për mure njërën tjetrën. Nuk të preku për fat ndonjë plumb? Jo. Sham në fat në mësuri. Po për çunat ke patur merakjen atë kohë? Merakje? Po. Se si kisha 2 vjeç çuna. Sa vjeç kanë qenë? Po se kot razirash ishte, frikë ishte edhe po more po. Çunat kanë qenë 2-3 vjeç, se kanë binjak di. Shumë të vegjël. Po bashkëshortja ka punuar? Këtu te mua. Jo, flas ka punuar në përgjithësi? Në fermën time këtu. Te ferma jote punon? Po. Shumë mirë. Çfarë punë bën? Po këtu më ndihmon mua. Më përpara edhe ajo me blegtori është marrë? Ka punuar sa kohë se kam në fshatin e pravisht. Par kohë ka punuar, në 2-3 muaj në kooperativë që qenë atëre, pasta erdhi këtje. Sa diferencë patët Recep? 9 vjet. 9 vjet. Po si e njoh? Po e njoh, mos edhe lëvizimin. Nga shkonit ju më shumë në Lipohov, nga Dinit, nga Vërdalliseshit? Apo në Gjirokastër? Këtu në qendrën e Lipohovit ka qenë zhvilluar, më që me gjimnaz, kishte popull, kishte njerëz. Ka shumë gjallëri ka pas Lipohov? Ka pas, po kishte 400 nxënësore. Tani që po vija mu duk shumë e boshatisur, me thënë. E zbrazur fare është. E zbrazur, po. E zbrazur. Me çfarë mbajt Lipohova? Me këtë fermën që ka qenë këtu. Çfarë fermë? Ndërmarrje bujqësore. Okej. Fermi thoshit. Po. Ne këto bimët medicinale, çaj, sherebel. Që i mbledhin nga mali. Mali. Dhe me këto është marrë. Dhe blegtori. Po 2020-ën, si e ke pas menduar ti? Qëra ajo hulera? Jo, kura kolera. Asgjë s'më duke gjë, ma gjenë kot, e frirë, falsë. Si e gjë. Nuk e besuar të Covidi? Fare. Asnjë vaksin nuk kam bërë. Po ku jetoje këtu, Ilje? Po këtu, po dhe dilja. Dilje? Ndalon dhe policia? Që më thosh më dilja për punën time. Nuk je Vdiq ndonjë këtu? Jo. Nga Covidi? Jo, në Lipohov, jo. Në Lipohov asnjëri, no? Zgjidhë vdek ndonjëri. Vdek ne kam, E ke 5 ditë që të lanë vetëm? Po shtëpia bosh o burr, të ha shtëpia. Ku s'kishe mëlsi më të madhe, ata bën me fëmijë kur vin këtu fluturoj. S'ka kënaqësi më të madhe, do bëhesh sprint, do bëhesh gjysh, më jam bërë gjysh 2 herë. Ka kënaqësi më të madhe? Kur vin ata? Ja kështu o Flor, kështu. Po babaj, me baktit është pas marrë? Po me bakëti, a i me la shkopin mua, se u kisha Stjepari. Në baj Stjepari, tha që po të marrë shkopin. Krabën, edhe mora krabën. Kanë që në 2000... E njëshin më të. Bravo. E mbajta më. Jo. Sa fëmijë keni qenë? 2 motra 2 vëllezër. Je i lidhur me ta? Po more. Jetoj, në? Jetoj. Qa u bën ata? Apo vetëm ti u bëre bari? Po më dhanë ma pe ati.
motrat pensioniste, në punë të tyre, Po nëna, çfarë moshe vdiq? 81 vjeç.